janë mi moshën 50 vjeç, të cilët ka më pak gjasë që të lindin fëmijë. Por në total janë të dyja. Ndërkohë ka një rritje të diasporës shqiptare sipas instatit. Ne kemi pasur në vitet 90, në fillim të vitit 90, në 1990 kishim rreth 180.000 emigrant. Në 2020 ne kemi sipas instatit 1.2 milion. Pra diaspora shqiptare është 1.2 milion dhe besoj që do jetë më e madhe këto se ke edhe 4 vite të tjera pra, që nuk kemi. Pra 46.000 shqiptar. Mes 46.000 shqiptarëve që kanë, nuk i shpëtojmë dot shifrave në këtë emision, do duhet patjetër të referohemi herë pas here. Atyre që kemi sigurisht instatit. 46.000 shqiptarëve që kanë mes 46.000 shqiptarëve që kanë emigruar në 2002-shin, shumica e tyre rreth 36.000 ishin të rinj për të konfirmuar tezën që sapo tha Gjonçaj. Dhe në mes 512.000 të emigruarve nga 2011-a 70% ishin të rinj. Tashti, sipas instatit në 2020-ën, diaspora shqiptare ishte 1.2 milion. Pra 1.2 milion njerëz jashtë ishin ende shtetas shqiptar, sepse ne kryesisht të dhënat i marrim nga shtetet pritëse. Në 2023-shin po instati ka pasur një shifër 1.648.000, pra edhe në këto 3 vjetet e fundit ke 400.000 njerëz tjerë që kanë që janë jashtë dhe që janë identifikuar si shqiptar. Pra ne kemi pothuajse gjysmën e popullsisë e kemi pra, emigracioni, jo vetëm që po e zbraz nga njerëzit, Shqipërin, po e lë, dhe qa ka një gjë tjetër? Mundur që edhe të shtoj numre, po përsis duke që nëse fasha më e larguar janë të rinjë. Edhe një detaj të fundit, po ke kjo, dhe një detaj të fundit. Kush e ata që vinë në Shqipëri dhe marrin rezidencë? Mbi 20% e atyre që marrin rezidencë janë të huaj dhe që vinë Shqipëri, janë mbi moshën 50 vjeç. Pra edhe ata që vinë, janë pra, mosh pensioni. Fin mosh pensioni, ose shqiptar që kanë ndryshuar shtetësinë, ose italian, ose shtetas tjerë europian, që janë mbi moshën 50 vjeç që vinë në Shqipëri. Pra praktikisht një projekcion që bënte instati me jomin para 2-3 vitesh, ne në 2030-ën do të kemi një rritje të moshës mesatare nga që kemi pasur në 25. E kemi pasur në fakt në 90-ën ne kemi pasur 27 vjeç. Po. Në 2010 e kishim 33 vjeç, në tani është 39 vjeç dhe shumë shpejt ne do ta kemi 50 vjeç moshën mesatare. Pra, okay. Tu do kemi, po ai sa të kemi pensionist, aq kemi edhe moshë tjetër. Unë menjëherë dua të filloj, kam Skype tjetër, është zonja Dollenberg, se në fillim nuk ishte gati, kam Dollenberg? Jo, nuk është, okay. Do të rrinë një minutë ne? Mund të. Kush do të rrinë? Pa mirë. Arjan. Kush po kërkon fjalën? Unë, Arjan. Ah, okej. Gjonçaj. Po të ndërrisë se kjo është shumë e rëndësishme për politika, që duhet të ndjekim, se të analizosh situatën dhe të gjithë shkaqet, është rëndësishme për politika që duhet ndjek çdo qeveri. Dhe edhe një herë insistoj që është shkencërisht që në kushtet aktuale nuk është vetëm rënja, nuk është rënja e lindshmërisë, por është emigracioni dhe duhet fokusohemi te ndalimi i emigracionit. Pse e them këtë? Ne e kemi vërtetuar shkencërisht në një botim të UN-it në 2021-shin për Demographic Challenges of Albania and Health Challenges of Albania, ku bëm një projekcion të mbrapshëm, do me thënë, filluam në 89-ën dhe projektuam popullsin që ne e njohim, që e dim në 2018-ën. Dhe këtë e bëm duke lënë konstant dy elementet e tjerë, lindshmërinë dhe vdekshmërinë dhe duke parë efektin e emigracionit dhe duke bërë të njëjtën gjë për të dy fenomenet e tjera. Dhe rezultati kësaj është shumë rëndësishëm, që si në rritjen, apo në rënjen e popullsisë, si në strukturën e plakjes së popullsisë, faktori numër 1 në 82% është emigracioni. Nuk ka të bëjë lindshmëria. Efekti i lindshmërisë është shumë i vogël. Do të jetë i madh dëtar. Edhe lindshmëria është pasojë e emigracionit. Po, e sjeruam atë. E sjeruam atë. Gjonçaj, unë kam dy pyetje për dy përgjigje shumë të shkurtra përpara se të hap bisedën sigurisht në tavolinë. Sa alarmante është, a keni projeksione ju në qoftë se vazhdon me këto ritme që njihni deri tani se çfarë ndodh me këtë vend? Shqipo, e para unë kam rreth një vit që po merrem intensivisht me këtë punë, sepse policy making, politikë bërje në Shqipëri nuk po e kupton rëndësinë e jashtëzakonshme që ka ky largim njerëzish. Ne jemi në një rrezik të një mungese të theksuar tregut punës, jemi në një rrezik të plakjes së popullsisë, të mosqenies gati, qoftë nga ana financiare për pensionet, qoftë nga ana e kujdesit shëndetësor, sepse me plakjen rriten smundjet kronike dhe rriten
investimin në sistemin tërqiar, në të njëtën kohë që ne në Shqipëri investimin në shëndetësi ka rëm, njëkusisht, neve nga kanë nga shprishur tradita, pra largimi fëmive, bën që kush do të kujdeset për prindri, pra duhet fillim të mendojmë për kujdesin shoqëror. Ne nuk e kemi traditin institucionalizimin, por duhet fillim të mendojmë se s'ka më fëmi që të kujdesim për generatën e tre. Për mua, kjo është e një rëndësie kombëtare. Kjo çështje, po. Pra, është një alarm kombëtar dhe një rëndësie kombëtare. Po, i rikthem edhe një herë pyetjes. Keni projeksione me shifra po pyes? Çfarë do ndodh 2030-ën, çfarë do ndodh 2040-ën, nuk e di. Do kush ka projeksione tuaj? Okej, më thuaj. Okej. Më trego. E para që duhet të për projeksionet është që ne demografët, ekspertët e projeksioneve nuk shikojmë më tepër se 20 vjet ose maksimumi 30 vjet. Për arsye se dinamika e popullsisë ndryshon vazhdimisht. Ndryshon ka një dekadë tjetër. Dhe ne mendojmë që dinamika e popullsisë në Shqipëri do të ketë një pozitivitet, në qoftë se do ketë rritje ekonomike siç parashikohen në disa institucione kombëtare, nga 5% në dekadën e parë deri në 2 shifrore në dekadën e dytë. Por kjo është siç e quajmë neve wishful thinking. Projeksionet tona, që janë pak a shumë të gjashme me ato të kombeve të bashkuara, po pas deri në 2030-ën dhe deri në 2040-ën, deri në 2030-ën do vazhdoj kjo situatë. Për arsye se nuk do ndodh asnjë gjë në madhore në ekonominë shqiptare që të ndryshoj perspektivën ekonomike të vendit shumë fort, si shkodhi në Kim, rritë të shiftore. Në dekadën e dytë kjo do ndodhë, bas 2030-ës, gjithë përshikimet të regon që po të ndodhë. E dyta, përveç se gjëndje skeqe dhe mungesës, jo gjëndje skeqe, sepse janë dakord me shumë diskutantur që Shqipëria është një vënd shumë i keqë për tjetuar, në i kohë që tashi jemi një vënd me ekonomi të mesme, që është rritur e ardhura për frym, buxheti i familjes mesatarje ka kaluar 1 milion qin ose 1.000 euroshin, por kjo ka të bëjë me një pasiguri që vjen nga shoqëria tek të rinjt për të ardhmen e tyre. Gati-gati është një lloj histerie masive. Njerëzit duan të largohen sepse mënyra se si po funksionon shoqëria nuk është ajo që duhet. Pra unë që e justifikoj kikjen e momentit. Së të shëjë?